Ky tha, ky tha, tha, të shiko tha me mua dhe Eliorën në finale, ti s'kishi shku. Jo Kjo i bje se ti si lojtar. No, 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 Që no, që no, kupton ti ajo shta? ka e dredhin, veç pak. Lëndrimi jo ka fol, Ti se Llodi mua shkoj se finale. Elione, nuk e ceke Klodin asnjëherë. Po Klodi Që do ke, me thonë po Klodi e Klodi lojtari ke, i do. po Klodi ke, nuk shkoj. Klodi ke, nuk shkoj. Okej. Unë e po them, Llodo nuk i shku nëse ishin punën Eliona, se Klodi ke, E ki pas, nuk shkoj. e ki pas. Ah, do më thonë ti e sheh jetën para Klodit. Po dhe, se se përmend. Po gjithë se cili me rëdhën unë e shoh vete. Që i të thonë. Se veç pak, Ti je ky më dej të pare më akuzoj që unë e me- tash Eliona që lojtari dëp, tash ku po them që e Ludo, shoh veten, që s'ju kom te me kjo dalë lojtari goli, keq. keq na ka Pa, tash e sa palu. fake A pa jeni. marrë të natë të treshe Nuk e për sheshi. Sa fake Hajde jeni. të rio. Hajde të rio. Hajde të Zemrën për qitaj Hajde, tash. hajde të Klodi u dëshmua shka, Pa, shkoi po, Lodoni, me shka tash ti nuk ishe shku Edhe nëse që ishe në reqi. Unë e fola, Ludo, motra e më ka thonë shumë mirë. Motra vet i ka thonë shumë mirë, faleminderit, e vlerësoj shumë. Është tepër vonë. Eh, faleminderit. Vazhdo njëjtë, si zë Po, të Se më natë me dashuruar madre, fake, mot, kote kemi. Po ti thonë. me statuse. A tha, a Mos tha. të dhanë, Ti je matrapaz, Ej, mos me fat zër je pëlqen ti edhe jep për pula, gat. Benita, rujo. Vallaj të mirë e ke shkru që tekst, s'po më i. Zar, s'mi ki pa tekste tjera. Qa tha? Vallaj me njënën rash. Vallaj se ka problem se është fake. Po qa Për të neve herë e që me bën. ke? Ma shumë ti me Klodin, me Ej, qëto, Nëse ishim me kona që ta i qyrerin jem dashuru. Automatikisht ka kish ramin ai Beni, dashur. qysh o mundshme? Me zër je ty Qysh jep o gat. mundshme, qysh nuk e vlerëson me to, Po Bugatti ej. jo ka zëj, me një jam Po, qa jam. Bugatti me Qysh o mundshme se jam Me dizell. Bugatti me Qysh- ujë. me Që do të me dizell. shty. Me Që do të me shty. Kush do të me shty, do të me shty Beni. Llodo. Qyre Bugatti Benitez, Bugatti Benitez, realisht me funksionu vetë, do të funksionu me dizel ose me naftë. Po Benita ka me ujë dhe do të me shty Llodo. Bugatti Benit, për Benita me. a ti që që bjen kjo? Benit, mu pas konën e Elio, Asnjëherë. Benit, O, ti ta shty Llodo, Asnjëherë. zemër. Kur? Brumi Kur? Llodos, Kur? vegla Llodos, Kur? vegla e Llodos, vegla, mosha O, e Llodos. njeri që ja ke mosha ngurë e pik pa Llodos. shpine, Pasha, shoki Osha, unë e kam tënë. prek me këtë Shoki sen. tënë ja ke Po, ngurë pasha, pik pa shpine. Pasha Pik zotë ja ke pa prek. shpine, e ke- Pasha zotë. Po pasha zotë. Po ke Shumë po më bëni moni keq me qitë sen. Po, po, O, sa o, fajtor po o, më bëni fuck. Mor pranoje, mor që ja ke O, sa ngurë, fajtor po më bëni paranoje, e din edhe ai vet. O, sa Po, e fajtor pe pranon, po më bëni ai pe pranon. moni. Po normal ai e pranon se e din vlla, e di se i ka dhimt, i ka dhimt. Edhe ja ditë zemra. Pik ka ma dhimt. shpine për një lojë I që ka Klodi ka dhimt. vendos me bo vet. Që tash Që ti? o ka jashtë hapësirën dy javë. A e Unë ja dini pas që ta fut buxheti fik im mas varet shpine. prej këtyre, Qyre Klodin? prej Ti thoe, mu pas konën e Eliona, s'kishi shku në finale, do më thonë Klodin se ke vlerësu. Po, ti si shku në finale se Klodi ke me ty, Klodi nuk shkoi, shkove ti. E me pa konë se unë se Eliona, mendoj që ti si shkon finalisti i parë. S'di. Shko verë Unë po e tham mendimin tem. Hygertë, zë të ndru. Vallaj, Do të ndru nëse vallaj, do të- unë të tham, ja keni hup vlerat si lojtar, e keni fut me një comfort zone, po Ej, na këtu krejt e mirësia tina, tina, me një që shka sen thonë tjetër e kena motra shumë vet, qartë. i ka kushtu këtina shta mas Këtu mramti. do ndodh për një arsye, po. Vetë fajtori për veten tonë jena na. Bravo. Pa më vazhdu të ndejsa tjerëve. Ludo, mos ju largo shumë, se kjo s'ka loj pa ty. S'di me fol pa ty. Na ka palu. Treshi për sheshi, plus Aurora. O, Ludo. Ka los kanë kalu vet, Ja. foli këtu fjalë. Nuk Zosh ja të shkru një kongë, Ludo, dashuruar, gjithë qysh. me statuse. O, që shkojnë ta shkru një kongë Puma ti ekstra për ty që kish shku në finale. O, ideja. Do me Ti je thonë, ma tematika ka me konë. Zër je të jep gaz. Bexheti, Në luft me psikologjia, Benitën, se shkon për te po. Tematika e kongës Ka Lodës. dush qëtë. S'kom Normal. lyt e isa. Veç, mos u Nuk gut, ofendoj. Edhe të kam thonë, jo, jo. Nuk ofendoj. Ej, a, Ardit, ajo shpreja Me vjen, zër mos je ba. të jep gaz. Hop, Pak cy, Pak cy. unë e baj, po, rave. e baj, si qa mos kesi, unë e baj. Edhe, Benit, Rave, Benit, rave. çfarë lojtari është? Bravo. Çfarë lojtari i fortë? Ti- a? ti e ki Benit, aftësinë. ej, Ti e ki aftësinë. e Benit, Benito ka fol Ludo. Fytyra publikit. Lëndrimi, tha, unë tha, Aljonën e shoh në finale, vetën, tha, nuk e shoh kurkun. Qyre moj qysh fol, ky sa normal. Kjo shpjep so pasha zotë. Unë vetën se shoh kurkun. Nije moj qka fol. Benit, oj Benit, Eljonën tha, e shoh në finale, Bravo, vetën, tha. Që unë e deti Ti me je të madhin e kom se qa me matrapaz, kom me do të me bo zër- debat në finale. Me mdal kraj nikt, pi venit. Ludo për një me je shumë fani, po kur vjen pjesa me debatu, je out. Kecna ka palu, treshi për plus. Po mirë për Londrim, kejt gabim të kukëna, ti kejt jenë rregull. Ti lojtari top Ditë e 1. natë kena me najtë. Top 1. E di, Ludo, e di. Une, Mos e le pulën me dalë. Jo, se edhe Lëndrimin nuk ka të lona lo me dalë pi bigut. Se po do me dalë, Lëndrimi, po s'du me lanë. S'del, jo, jo. E, a ka Lëndrimi se thoj ki ka me... Benit, a... Kuferin, kuferin. Maldivën, Maldivën, Ai, ai, të ta bëj te çmimi. Ani, të çmimi, ja, të s'ka, të s'du më. Të çmimi, bo, apo të kallzoj drejt, unë kam i dhonë ma... A për salitari dop që shmër dorëzosh, Jo, që jo, shmëndesh me thonë ti kam- te çmimi, jo, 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 që- Ua, si si tu se ka gu. vlerëson produksionin këtë rast, për mundësinë që ta Si ka tu japë që të gu. shkon finale. Si tu Jo, jo, gu, më ka jo. të ngoj, po te çmimi Te heqi dorë. çmimi, Ti ja, mu ma ja, ki bo ja, dhe te ki dorë. lavanderi, ti mu ma ki bo lavanderi, që unë Po, si misionin tu tënë e kom ngu. kry, tash loja bigit katër pedac se Si tu kom ngu. problem. Se kom reklamu produktin tem, çfarë lojtari i fortë që ik prej synimit Jo, për jo. të kjo këto. Finale, po, për finale ne do- unë e menoj që shkoj, po që qëllimi është çmimi. Finale është... Le par zote. Finale duhet me pas edhe fat. Pa një do Doshta ti kjo me arë që tu për shkak të fatit, jo për shkak të meritave, po tu pra. A? Jo, finale. Po ti pe thu finale duhet me pas fat. Finale duhet me pas fat, duhet shumë me lujtë rol për finale. Dhe për shka? A ki po dy ekipa të fortë se lujnë finale, Nashta një ekip po 90 minuta të lujtë ofensiv, një gabim. Lëdo, Kushtan. që me gjithë respektin, intuita jem, që ja qëllon shumicën e rasteve, thot që edhe nëse shkoj finalisti i parë ose i dytë ose i tretë ose i katërt ose i pestë, unë e çmimin kom e fitu. Intuita jem e thot që të sen. Intuita jeme po thot çmimin më të A e ki kom fitu. thonë edhe për bilet që e kom kthy, se çka dul, se çka manin që tu manin, mundet me kon shumë gabim, po kur diçka është qështu, Unë e Kthye se shoh, fata. unë e unë e shoh ty jo si çmim fitus, a di për shka? Ha. Se dje të vërtetu se hala nuk je vetvetja. Normal. E, more, dilni karakteret e juaja, Pasha unë zote, ofendimin Ludo, ma të madhe a kisha di qysh- marrë. A I kisha vetvetja kap, mu desh me i kallzu kisha krejt kap qysh je kuferat çka? edhe bum, Qysh bum, e sheni jo bum, me bum, kallzu te qysh je shtëpia. vetvetja? Karakter me kallzu. A kam bo? Unë do me thonë u vlerësova si gjenerat që kum bo debate pa ofendu, pa kështu, që do me thonë e kum kallzu një karakter, që mund ashta qysh po thuni ju krejt që mundet me më penalizu, nuk e më penalizon Valdrini, se ti nisët shumë me fjalë Valdrinit, kur ti thotë favor tonin. Valla lotari, Se se ndëgju çka tha Valdrini për mu. Valdrini thot vërtetën. E po çka tha për mu? Leonor s'ka qenë Çka tha Valdrini për mu? Bravo! Ata tha më dhone, i artikullu mje, kur s'ta kam Po bu? jo, mërë se tha veç për Artikullu artikul- mje, artikulim. djaloshje, Për me shembull që folbe, kom dhonë, me për debate, dinake, ja për ki mënyrën që kom ngurë kallzu, edhe tha edhe që je, Shokit ma edhe që je kushtet, ata person i ki. emocional, tha ty tha nuk ti hup tha vlerat si Jubja lojtar jek. ky sen. Purës t'i kam Se hup që kur. ky jam unë. Amo ki flajt nga dy muj. Po dhe ti më i ki flaj. Ja, të më mos të më shurdha. Ti i njohër si chill. Lëndrimi njihet si person pozitiv me energji të mirë, Ah, va- që Bigu nuk e ka marrë me stres Benit. si këta tjerët, ndoshta o dash me marrë më Benit, shumë edhe me ka menu dhënë pjesën shumë e pozitiv strategjisë. energji, Po njerëz- që ky jam unë. Vjanera shumë. Pak ma shumë dashni. Ma harë Ndryshe, O, sot e çfarë ka- dashnije bre? Sot e ka ditë lindjen Kur e intereson doja dashni që Big tu ma Brother? shumë te. Shiko emrin? Daja Musoj. O da Busoj. Love you, doj. Bye bye. Bye bye. Hej, nuk guxoni mi tuturu kafsh, Eliona. Bye bye. se... Ej, ai na tregon. Keshka ka palu, treshi për sheshi, Plus- plus Aurora. Valla Aurora ju ma në kuk. A, na majti, Si po. ty si Benita. Po, ej. Benita kuqe cak fol me Aurorën, se i djeg. Aurora është zjarr. Buçe! Nuk ta kom thonë prej fillimit, se të kom Po, thonë pasha se zotë, zotë shfrytëzon veç që kem dhimbjet. Qit kapacitet që ma bëjsh për çka për çka ta bëjsh Jo për diçka. S'fale me Me të vërtetë o lojtar i fort, Se po se kom kanë pa. lënë me kallzu forcën se ka. Që ky? Po normal, më Se kanë rëvla. lënë. I meqë mo kjo. Lojtarin e fort e ka marrë ofër, edhe ka thonë, jo marti klot duhet kështu. Po, po, Bravo, Edhe Ludo. E ka, e ka Bravo. dirigju. Se dy E ka gjepat, njëri dirigju. ku pas kryp, njëri ku Edhe pas sot qeqer. E ka dirigju. Sot thotë më paskon e Liona dhe Je Lundrimi. manipulu me si hapur. Edhe sot thotë më paskon e Liona Lundrimi na kishte Je manipulu me si krajnik të hapur. vlla. Që të kom dobësuan ty si lojtar, që të kom marrë afër vetit. Po, Mani, bre, mos ka një palidhje. S'ka nevojë kur Ose me nejt. nëse veç që ka Po me je nejt qështu, lojtare, që po me nejt je qështu. aktiv. Që më kam bërë Hesja këtu. flet. Unë e thash, ja kam bë... Hesja flet ma shumë se... Qa kam bë, ja kam bë vetës këtu mrena. Vallojnë po, edhe që të sen ta kom thonë edhe e din. O, kur dush qysh ti qef, ti njohë si Benita Bugatti. Jo, ama tendencën e kanë me bo mu një keq. Mos ga bo mu një keq. Se tendenca këtina me bo tash mu një keq që ti mu bo krejt një person. Jo, më Që ky je, ndryshoj, vlla. që ky jam, s'kom Që ky çfarë je, e ki... Se këta tash e kanë me kthy tash këta, a din me bo... Vallaj vetë sa ma shumë, unë mendoj Jo, që veç mre. ma keq dalim gjithë se cili këtu. Po Se jo, fund mre, ditës unë prapë as nuk se prapë tentoj. S'nina keq Se që që ky unë jam jam. kanë i mirë me njerëzit. Po s'ka që me kam- sen keq. Që u keq përdori, keq që pasha zotin, s'kam çka me ba. Që kë jam, pasha zotin, që kë jam. S'kam çka shkoj. Qështu jam edhe jashtë. Qyre, nëse... Ah, shumë u ka met hatri. Nëse ju... Gulbam për mas. O, Eliona ke dola... Pasha zotin, për që ja ka gul bam, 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 Fake me ty, bam, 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 ja keni ngul mirë. Dolce, Se e din vetë që dolce, dolce. Krejt o fake sot. Shoqëria e vërtetë. Dolce, dolce. Shoqëria e vërtetë, kjo do në jashtë, kjo do në jashtë. Dolce, dolce. Qef, Dolce, ma me ndjenja ma ka ja Jodin ka put, se sa Elionës në dorë. Qefi ka mashtine. Që djalia ime në faqe. Po, se Pika. Mua, ke pas nevojë me përmend. Benit! qa ku fare? Benit! Unë që di, A, mirë. Kam i hek këtu se Elion, shkeljo. po që ta përse? Po se ke përmend. Pse nuk e ku përmend Wanna be Eliona. Putin dorcën. Që kjo i di. pse nuk- Wanna be Se Eliona. po fix faleminderit se kur të thonë unë, Nuk kur po të kuptoj, thonë ku je Benita Zena, kjo është Eliona. Unë e kom përmend një sen, që menoj që o për një me, tash ajo dhe mas mire. Se ki nevojë mi përmend çtu sene. AKA wanna be Eliona Binakaj. Asnjëherë, Benita Zena, Benita Zena, Benita Zena. E du vlo, e du si person, e du si person. Jo, jo, Ja, vëlle, ajo e e dalë me të lujt Londrimi, Dolce. Londrimi, Qëto, qëto. Londrimi, Jo, jo, më faqe, qëto. Londrimi, Më faqe, Londrimi, qëto. se ti ke shumë, do që pa punë Se jo, veç pak, se ju se dini qa ka ndodhë E, more, brenda. plot, plot. Ju se dini Qa qa ka janë ata ndodhë që i brenda. rritin, që Eliona. shumë i O, del Klodi! Që shumë Eliona. i Qëto, E, Benita e qëto, komuna. qëto, Leonda, Kec se ti na s'dishim ka palu, sa- se na merrni vesh në sy. Benita e komuna. Na merrni vesh në sy. Kesh na ka palu, U ka përzi truja. treshi, përshesh. Benita, Hajde sot për finale! Hajde sot për finale! Largoju se Klodi. Pse? Largoju se me mua. Edhe, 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 ajo të tregoj fort. Largoju. Ajo të tregoj fort. Keq na ka palu. Ajo të tregoj fort. No, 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 ngom këto, ngom, ngom. Treshi, përsheshi. Ngom këto, se këto janë gjestet tua, Po s'ka. më fal. Ama ja, por se s'ka një mu, Klodi, Fal, po foli fal drejt. se pa. s'ka ngrani Se s'ka kështu. një Hajt zamra se me s'ka se. një Po dhe, se ti dele ke qef me thonë largo mos e mprek, kështu që as ti mos prek, okej? A do të mos prek, a Ti para mos fare e mendimin prek. tem. No, Lido, veç një gjë du me thënë. Keq na ka palu, treshi, apo do me përsheshi. Plus Aurora. A do me dhe gjë? Do të merit Klodin se po ma ngusin qikat atje, po fale. Big Brother. Qyre Klodin? Benita, ama, ama dan ti të mirën. Po, edhe ti këto dëgjoj. Pasha Zotin, Okej, ama dan ti të mirën. Po. Çat Po e ka ti thënë. supozume që po thu. Praj me Qa ke thënë shajtane. Londrimi? Ai flas, vetë shuj. Ndrimet? Kaq. Se u kam puna. Po, po. U kam puna. Se kanë puna asnjëherë ti me fol për asnjë gjë, përveç E zhyna. gjanave që janë diskutu në prime. Ti ke zgjedh me bë. zhy. Se ty të ka konvenu atë pjesë me shfrytzu. Me zhy e Ty me të ka konvenu. Me pas dash ti të miren, asnjëherë s'kishe U thënë. kam puna, të unë ty ta Londrimi herën e du, parë mirë ka ma punë. shumë No, se krejt këto. a- Ma për para ty qoj edhe boja apel të krejt njerëz të mi ty me zbutu se sa mu. Betona. Se sa mu më në vlla, ju boja apel. Betona, që kjo ka qef 5 milion herë ma shumë se ata, Ej, mu- edhe nxjerr mu ko qef ty. Nga, mu E se- ka një farë respektit veçantë me ty. O, Se shka janë të akcene fol, di unë qyri të vetja veprat. jame, E këto eh? vepra, llapa llapa, unë i ka po jam. Akcene Veprat din janë edhe kjo. Benita. Atë na që jam kujdesur për ta. Pse i ka përmend ajo që ka thonë më ka puth? Po ke tema, o, Klodi. Mos u kon kur te mu. Amo, për Tema. në, dok se të Ti ke puthë, zgjedh buru, dok se të puthë, se Po su sheki. çka duket, po kjo ka përmend. Për nëse u sheki, se u sheki, se të mos. Kjo ka përmend. Ti që manipulimi, që, që manipulimi? A bash, Që manipulimi, që, që manipulimi? Hajde bre se ka nevojë me lëviz çaj tu fol. Hajde manipulim, hajde! Hajde, hajde, dirigjo! Hajde, cili doni? Që shtu e ke dirigju këtë lojën e Hajde mësojmë për finale. Që shtu e ka dirigju? Ej, për finala mi kap durtën e të atë qysh. E ja, s'po, që shtu... Benita, Kesh na ka palu! edhe kjo kur e Treshin, Po, zotë, shka pas na thënë, me heki të Klodi, shka po. Për interes gjike, për lujë me lujë Për interes. Që atëherë kopni për dore. Kesh na ka palu! Benita, Një të Unë ta kallzova mendimin tem. Sun ma hek edhe 100 vjet. ti me Edhe 100 vjet. Moj e men. Asnjëherë Pasha Zotën. Zotën As Londrimi se kish përmend atë gjë. Po ti vetja ke dhënë materialin, kështu që vetë Du mas rjeti këtu mrana, Aty s'u ma njëjtë dhe hek. jashtë, ju rej ma të mirat, si mrana si jashtë, Jo, okej? ti s'ma dën të mirën. Se nuk e kishe përmend kur. Po që ta më bindën. Se çat pjesë ti vetja ke dhënë Londrimit, mbas i thu Londrimit pse po ja përmend, po ja ngull thikën mas shpinës. A di çka tha Hygi? Reagimet tua flasin, Unë i thash Benita ko qef ma mirë, thash me po, si ata dy, po ndihem keq, sepse unë nuk po besoj që ti ma don të mirën, sa është Dakord se ti ki qef këta me po ma mirë si këta dy. Pjesën e përmend. Ta ha zemrën që e fut realitetin ka një herë. Të dua shpirt, besom. Bravo, normal që e du ma mirë, se sa jura njëjtë edhe ajo, ai tjetri. Pi të treve kjo, ko qef me po ma larg si këta dy. Më fal. Pa, pa, është fakt. Ba, ba, Normal, vallaj e din, që që kiri gjujt, ju, bum, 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 bum. Mi të së treve, po, ty ti pëlqen se është në drejt. Bum, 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 ti me ngu Benitën, normal, se me mu stila pa lidhje me mbaj unë. Çfarë stila shmo me kështu Stila pa lidhje ju me mbaj. Me mu stila pa lidhje ju me mbaj. Stila pa lidhje kur ti se thua ato që ajo do Po unë kesh ty të fol, ti janë nise me gjujt me uje me mlog. Për çka stil pa lidhje? Pse stil pa lidhje? Me Benkin. Po çfarë stili bona une? No, me Benkin. Unë e isha tu të fol ty. Klodi, që apet ma kanë zonë Klodi. Ti zgjodhe me mlog mu. Klodi, pse po ma ngucni? Le mani Klodi Unë ty të fol ty, ti kapem gjujte me ujë. Po tate, që patja? O për mbru, më loj që ajo Klodin. Ajo Benita që Ludën e kon gatë në krasë. Jo, jo që Benita. Po se merë Klodin Ata janë gjela, që kjo e bardha është qikë. Jo, Beniti, mos qëndro afër Klodit, pse po qëndro afër ti bën ma mirë se Qyre Benita, që ashtu pja afrohet. Që kjo je ti. Jo, jo, ti je që ajo. Ti je që ajo. Cila je ti. Oj, Benit, gotu, gotu, largoju se po del ketë se Eliona. Ka dalë në peshkim, ka dalë. Oj, Benita, qyre përsa e bukur, edhe pule është Benita e bukur. Edhe pule bukur është. O, shpirti, jeme. Jo te Klodi, jo, jo, jo te Klodi, ik. E, që ashtu uje. Bëll ka mashtru, ik. Hec, hec. Hec se tash mashtron tjetër kon, hajde. Unë e mashtru. Hajde. Ti kur i thu këto fjalë, a di çka ban ti? Hajde. Kur ti thu, ka mashtru, i ban njerin me i ra pishman, që ka pas raport shoqëror me ty, beso, që ta ka dasht mirën. Ti e ban njerin pishman me i ra, beso. Ti je më Unë të paktën këtu mrena si kam ba kërkuj shantazh emocional si ban ti. Po bëj pak ajgare, se me mashtru, s'më ki mashtru. Jo, jo. Dalloj pak ajgare, se me pula jena të bo. Jo, jo, se ti e thu shumë herë këtë gjo. Shumë herë e thu këtë gjo. Por realisht kush mashtron këtu je ti. Klodja, ma jep një cigare? S'kam. Pre një cigare. Ti je mashtruse. Jena mor burr. Me zër jetë. Ti je mashtruse. Me zër jetë. S'kam, ti je mashtruse. Me zër jetë të jep gaz. Ti, s'ka s'pak gaz, që unë të të fol ti janë se lagë. Këto janë reagimet tua, flasim për ty, jo për mu. It's okay. Po më fol me vakt. Këda është shto, tash e përgëzon jashtë, e u blujem, e fiton është jashtë. Qa kam dasht mëre une? Qa kam dasht une? Me zër jetë të jep gaz. Ti vetë mëre i ke thonë Londrimit ke për një puthje, keni fillu me bat madhe vetë atë gja. Për deri sa dhe publiku ka fillu me bon pytjen. Ti e ke kriju këtë gja. Baby. Ti e ke kriju këtë gja. Që të sa jo. Edhe qatë natë nështë po ish dash me të lanë tjetër kush më kujdes për ty, jo une. Jo, bravo. Nëse ti, a pe ndjen? Jo, se ti më tha që unë e mashtroj. A pe Që unë e mashtroj. A pe ndjen? Jo, unë prap kisha bën njëjtë. A pe ndjen? Po për me ta mbyll ty gojën, e mos me dhon ty hapësirë me fol, ish dash me bë ashtu. Se unë nuk i bi pishman që e kam bë. Po jam ndryshe prej teje. Ti je më trapat. Se unë gjanat për kondrazi baj me zemër. Gjanat i baj me zemër, o kur dikujt ja du të mirën me të vërtetë ja du të mirën. Me zër jo si ti. Ti thuja du të mirën, po ban të kundërtën. Se ka hi në gropë. Jo, ti thuja du të mirën, po ban të kundërtën. Ti thuja du të mirën, po ban të kundërtën. Edhe son se ka hi shumë thellë, që tre muaj rresht, po Benita s'mundet më ma shumë me një mu. Me kanë jashtë. Ti vetë fakti që kesh pre pëlqim mu se më ke ndihmu. Vetë fakti që ke përmendat puthjet e Londrimi. Po menon që penalizon pëlqimi jam? Yes. Që ti s'ki bo sen është Okej. Unë veç e kom shprim një pëlqim, na dy s'kena pas sen mes veti. Jo, realisht ti ke shpre puthjen. Ke thonë, ke folë për puthjen. Më faqe. Më faqe. Faqe. Prapë se prapë. Më faqe. Oje, Benita. Më faqe. Për atë natë. A faqe. Për atë natë, unë me paskan si ti, thjesht kisha vlerësu një person që u kujdes. Ma zemra jam, ik zemra jam e. Ik se tutna. Kjo është edukata jote, ty të fol njeri, as nuk dëgjon. No, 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 mu ka afu pula. Vazhdo. Je fajtor, Klod, po m'vjen keq. Për çka jam? Me ty? Me ty fajtor une? Fajtor i lojës tënde. Une me ty, a jam fajtor për ndaj sen? E ke penalizu vetën, A jam fajtor? Po mos tanin ty për atë pjesë, ti folën raport me mu. Je tu më dhimt, Klod. Tu të dhimt? Po. Unë ty për çka jam tu të dhimt? Je tu më dhimt që nuk je tu më... Nuk të menoj në finale. Se e ki penalizu vetën edhe kom qef me të pa në finale. Okej, nëse nuk shkoj, nuk Edhe nëse shkoj. vetë se jam Është vendimi jashtë, publik. ki me shku, po Unë për ty gjel, nuk kam pëlqen, edhe pse kam pëlqen kom në distancë, edhe Çka që vot po të penalizon? Po çka që po të penalizon? Që pi bën të mëdha çto sane. Ti Se vetë i ke dhënë momentin që material. s'ban, Vetë i nuk ke dhënë don me material. Nëse është kë, ti atë Klodi. material ja ke dhënë ti. Klodi. Po vetëm ja ke tregu për Kjo tu e puthje. rrit, Klod, kjo tu e rrit. Po, normal që e rrit. Hallavi qoftë. Qyre nëse e rrit Benki, pjesën që e Benki puthjes. kurre, no, Hallavi Benki qoftë, nuk ja Ti ja ke fut, tregu. Klodit. A ja ke tregu Edhe ti? ai si lojtar që po ta ngurthi, Okej, kom po ta... kurën e përmend prap. Normal. Kurën e përmend, po kush i ka tregu, a i ke tregu ti? O Bravo, Klode, po kush e tu e rrit? O Klode, Kush e tu e rrit? veç të lutna, du të me dit mi diferencu dy sene. Po ja, dhe ty t'kam thonë pse e përmend. E Bravo. përmend se Benita e ka përmend dhe Londrini e përmend tash, se Benita që tash. është fake. Se e ki puth në faqe dhe rënë që e ki puth në buzë. Bravo.